Ço. Ço. E ço. A mërë të kjo? Ço. A mërë të kjo? Po ço të mos i ngrushta. Jam fadroma apo s'jam ja shifsha motrën pjo. Palo. Jepni, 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 share, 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 shpërndanja, shpërndanja. Shpërndani, babshin durë. Shpërndanja, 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 shpërndanja. Si si qeshin, tallën dhe karin, besojnë. Hec o shoku, hec, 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 share, share, share. Ne i përpara. Share, share. Haja se pa shpërndaj edhe, s'kam kujt më shu këtu. Heci, share, share, share. Për që baj unë? Ne ke joti din. Ja, se shpërndaj unë. Ja, se shpërndaj unë, zëri ma shpërndaj ju. E, shpërndanja live-in, nuk keni këtu ke respekt, ja. Sa pa e kam kap këtë, a kupton? Ka arsi capi ke kasapi, edhe do t'ja ngjoni ata këngën direkt tani. Shpërndanja live-in. Jepni vetëm share, më keni këtu ke respekt, je gjithë bash. Hani këni çuna, goca që jeni, kaloni këni. Edhe ta shohim këtë fortin një herë, këtë horrin. Kështu di kap gjithë me radhë, një ka një. Një ka një, e keni parasysh vetë. Kaloni gjithë ka respekt, ja jo ku e keni respektin. Kaloni këtu ke lafja respektit. S'ka gëzim, do ketë gëzim për mua, do ketë çdo lloj gjëje, se boll kam kalu gjëra të këqija unë. Ja kaloni gjithë ne, ja ku keni respektin, këtu më cep, se s'ka ku më ika, kupton sa është ostru. Tek e tek e pra, tek e tek, pse dy kujtoni ju se si hau? Vallai ha. Po çfarë thu më vëlla? Ma vllai, ma më E, jepni, vetëm kaloni këne, ja ku më keni. Kaloni këtu ke respekt ja gjithë tani. Sa lek do valla vetëm më na rreth. Hec, kaloni E, gjithë ke ma na vllai, respekt ja. Kaloni gjithë ke respekt se do a mbyll live-in këtu. Kaloni gjithë ke respekt ja, hec, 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 ku të vazhdoj 3000 vet, atëherë do vazhdoj punë me këtë. Qetha, jam se ma qeth, se më ta qeth, se s'kam makinë. Se i shive motrën. Unë s'kam ardhur me makinë qethë, se i shive rëp.